Me dy gusht ka përfundu pjesa 5-vjeçare e mandatit të gjykate speciale. Për shkak të paqartësis, unë e besoj që kjo duhet tashti nështrot një kontrolit kushtetuas. Gjykata speciale, në kuadrë të vetin e ka dhe gjykatën kushtetuas, e janë tre gjyqtarë kushtetuas, e cilë do të përcaktojnë se a, është, a ka skaduar a fati ajo. Gjykata ka mandat pa i hyjë njëherë kontrolës kushtetuese. Gjyqtarët kushtetues tash duhet ta vlerësojnë pse ai amandament kushtetues është i shkruajtur aq mënyrë amatoreske, madje është aq amatoresk sa që unë dyshoj që është i qëllimshëm. Ata që e kanë draftu, ju e dini që amandamenti kushtetues bashku me ligjin herën e parë deputet nuk e kanë votu. Pra, momenti kur nuk votohet, konsiderohet se ka ra. Tash, me të njëjtën ligj, me të njëjtën situatë pas 2 apo 3 dite, është votu. Çka ka ndodh, çka pas ka ndryshu, çka mundëm me konkludit, dikush ka bo presion në deputet. Pra, nuk ka qenë vullneti deputetve i lirë, dikush mas 2-3 dite, ja u kam bush menë. Në atë amulli, në atë nguti, deputet nuk e kam ngritë si qashtë e sa do zgjatë. Vetë norma, duhet me qenë thjesht. Mandati speciale zgjatë 5 vjet dhe mund të vazhdojë deri në përfundimin e procedurave. Me këto gjitha dilemat, kishte qenë në këtë lloj i formuluar me kur deputetët tanë nuk e kishin votu. Jam i bindur për këtë. A do të paraqes tani konflikt interesi, kjo mënyrë se si do të shkojë? Tash unë këtu kam zbuluar edhe një element të ri. Kam u ngrit kjo si çështje, kam u bë më të qenë në gjykatën kushtetuese, gjyqtarët kushtetues të huaj, janë ata që do të vendosin. Po, ata janë pra një konfliktit interesit, për shkak se nëse ata thonë se mandati ka përfunduar me 2 viti 2020, ata realisht ja kanë shkëput kontratën dhe vetë vetës. Ata po vendosin direkt edhe për kontratën e vetë. Kjo është çështje specifike, pra ndaj kjo dhe mund të zgjidhet nëse ata gjyqtarë kushtetus përjashtohen prej vendimit dhe i kthehet gjykatës kushtetuese kosovare. Unë nuk po shoh tjetër mundësi me evitu këtë konflikt të interesit. Por, kështu si është kriju, kjo gjykatë speciale është komplet jashtë kuadrit kushtetues tanë. Mundën me tanë qka të dëjmë, por nuk është në kuadrin e kushtetues tanë.